Rjeti I grave të Kosovës në konsultim të ngushtë me antarët e saj, e mbështetur nga Kvina till Kvina, vendosën të krijojnë fondin e grave të Kosovës në vitin 2012. Fondi ofron grante të vogla për organizatat e grave që nuk kanë qasje në burime tjera të financimit dhe të cilat kërkojnë të punojnë për të drejtat e grave, veçanërisht në mesin e grupeve janë vendet rurale dhe grupet e marginalizuara. Fondi kur ka nisë, ne kemi punu 2 vjetë për me kriju mekanizmat. Do më thonë, si do të duket aplikacioni, si do tjetë komisioni, të gjitha I kemi bo bashkarisht me antarët, sepse ne nuk jemi donator, ne e implementojmë së bashku programin e parë që është ngritja kapaciteteve të rjetit. Dhe përmes fondit, se cila antare ka mundësi që së bashku të implementojmë të gjithë strategjin që janë programe tjera, dhe në thonë programi tjetër është fuqizimi grave në politikë dhe vendimarje, programi tretë është shëndeti gruas, programi katërt është dhuna mbaza gjinore dhe e fundit fuqizimi ekonomik I grave. Do më thonë, përmes fondit është një qëllim që të implementohet strategjia. Përmes këti projekti përkrahur nga Austrian Development Agency nga 15 dhjetori 2014, deri më 31 dhjetor 2017 janë dhënë 30 grante për 33 organizata antare të rjetit të grave të Kosovës me shumën totale prej 121.578.10 euro. Këto iniciativa kanë pasur 6.513 përfitues direkt, prej tyre 4.241 gra dhe 2.272 burra. Pjesë e përfituesve të fondit të grave të Kosovës është shoqata e grave fermere, Krusha e Vogël, e cila ndërmori iniciativën avancimi I grave dhe vajzave në viset rurale. Pasi që na funksionojmë për vitit 2002, gjithmonë kemi menduar që të shkojmë në projekte të qëndrushme, ku deri tash kena më rrimë me prodhintarinë e qumshtit. Por në munges të disa mjetëve që në dorëshin për e pas një trajnim për përpunim, atër na jemi bazu në projektin e grave, ku kena kërkuar edhe fonde për trajnim këtu në pikën grumëlluese të qumshtit, do të thënë në këtë qendrën këtu në përpunim. E arritura kryesore e projektit ishte fuqizimi ekonomik I katër të rinjeve përmes punësimit në qendrën grumbulluese të qumshtit dhe gjithashtu katër gra dhe burra kanë aplikuar për grante në drejtorinë e bujqësisë dhe zhvillimit rural. Edhe na prej këti fondacioni kemi përfitu mjaft, më tha në aftësimi jemi aftësuar në këto 7 punëtorë për në prodhimtari, po ashtu kena pas edhe trajnimet tjera për aftësim profesional të atyne, që qelin bizniset veta. Trenimi ka rrëdhë në këtë qender, nga një teknolog, kemi majtë trenime, jemi shumë gnoshe, jemi trenu për djath, për kos, pra prisim e vazhdu edhe ma të tje për produkte tjera. Përfitues tjetër është edhe organizata Shqiponjat e Dardanës dhe Dritarja, të cilët zhvilluan iniciativën mbi fuqizimin e grave fermere në fshatrat e Lipjanit dhe Graçanicës, duke informuar ato për mënyrat e aplikimit për subvencione dhe grante të ndryshme. Dhe ne në përmes aktiviteteve të projektit kemi avoku në të dy komunat për pozitën e grave fermere në këto komuna edhe mundësinë e zgjidhjes edhe ndihmës që komunat ju japin këtyn e grave. Kemi avoku mbi 4 aktivitete në të dy komunat, kemi pas kontakte me drejtorët e zhvillimit ekonomik rural dhe drejtorat e bujqësisë. Edhe në fund si rezultat ka dalë që 130 gradë, me thonë, janë vedjesu edhe janë informu shumë drejt që komuna në të ardhmen ka mundësi që ti përkrahatu. 25 gra fermere kanë aplikuar për subvencione nga Ministria Bujqësis, Pyltaris dhe Zhvillimit Rural dhe një grua ka përfituar tashmë nga këto subvencione. Pol, Shqiponjës të Dardanës, une kom fillu tashti me rritë edhe projektin tem edhe jë mba e zoja vetë vetës që me ditë që ka pritet për kësoj lullës, që ka tash për tash, jam e aftë të bëjo aplikacione në për komuna, në për ku t'jenë, se tash të ju mësua për me bo projekte vetë. Shoqata gjatë kohës avokimit ka përfitua dhe një tezgë në tregun mobil të Prishtinës,
Aty I plasojmë produktet e grave, 12 fshatrave të komunës Graçanicës edhe mbi 20 fshatrat komunës Lipjanit. Derisa shumë fermere kanë sukses me projektet e tyre, ende sot në komunën e Drenasit, gratë në zonat rurale, kanë pengesa për arritjen deri te trajtimet ginekologjike. Ekziston një mungese edukimit seksual në shkolla, mungese vetëdijësimit dhe edukimit për shëndetin riprodhues dhe kancerin e gjirit. Organizata Bliri avokoi me sukses në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në komunën e Drenasit, duke ju mundësuar falas 28 grave shërbime shëndetësore, ginekologjike dhe mamografi. Fundi I grave çdo herë ka ndihmuar dhe ka asistu për implementimin e këtij projekti. Çdo herë ne kur kemi pas ngjecje gjatë pyetjeve që ne nuk I kemi kuptuar, në çdo situatë ka qenë aktive për me na ndihmu neve që t'jemi përfituese e këtij projekti. Kështu që këto ligjërata ju kanë ndihmuar grave shumë, janë vëdësu grave se të përkujdesen për shëndetin e tyre. E kanë marrë atë guximin, janë vëdësu që ato duhet patjetër gjithsesi që për me ditë për shëndetin e tyre që tjetë një shëndet reproduktiv me I bo këto vizita mjekësore. Për dy vite, të kemë pas dikun rreth 180 gra në organizatës Bliri. Bashkëpunimi edhe ardhja tyre është e mirë edhe e mirë pritun që është sa do këto ngritit niveli shëndetësore dhe vedia për smundjet ndryshme ginekologjike që janë infekcionet. Kjo ka një rëndësi shumë të veçantë për mua dhe për gratë e tjera, për shkak se çdo smundje e cila me fillim zbulohet, atëherë edhe tretmani është më I lehtë edhe I mundshëm. Po e shaf se na ka ndihmuar shumë ky trajnim, më vëdësu na si femna për kontrola që Në ka mundësu shoqata jonë të kryna shërbime pa pagesë. Vëmendje të veçantë për fondin e grave të Kosovës, pati edhe Medika e Kosovës në partneritet me Djepin e Buzqeshjes, të cilat implementuan projektin përkrahja e nënave vetushqyese të dëmtuara nga lufta. Ne kemi arritë që në mënyrë shumë më të koordinume, më të strukturume, të implementojmë këtë ide që ka të bëjë me përgatitjen e grave edhe në aspektin teknik, edhe në aspektin profesional, edhe në aspektin juridik, po edhe në aspektin psikosocial, që gratë jenë në gjendje të aplikojnë për subvencione në kuadër të drejtoratit për bujqësi në komunën e Gjakovës kryesisht, edhe pse kemi ndihmuar dhe gra në komunën e Deçanit. Unë si përfaqësuese e organizatës Djepi Buzqeshjes, kam qenë edhe vetë një përfituese e një grandi, edhe kom pasi sa kanë edhe gratë nevojë për mi ndihmue, e kemi bërë këtë trajnim. Është kërkuar edhe nga vetë gratë që të bëhet një vlerësim I kushteve të fermave të tyre dhe që gratë vetë jenë gjendje të vlerësojnë se a I plotësojnë kushtet për të qenë pjesë e këtyre programeve dhe kjo ju ka ndihmuar grave që t'i zgjidhin disa nga çështjet pronësore juridike. Është një numër I konsiderueshëm I fermerëve të cilët janë përgatitur nga kjo shoqatë dhe të cilët janë përfitues nga skemat tona, qoftë nga sektori bletaris, qoftë nga sektori blektoris, qoftë me serra, kemi përfituese nga shoqata me serra, qoftë me pemtimta apo me arrore. Si rezultat I këtij trajnimi, kam arritë të aplikoj në drejtorinë e bujqësisë, pa ta fatin ta fitoj këtë serë. Po, më ka nimu më paka shumë për më konë e pavarur, sinon vetë shyse shumë mirë. Edhe nuk e kam plan më nalë, vazhdimisht me hecë tutje. Ndonë se ato nuk ishin asnjë të drejtë në pronën e tyre, bazuar në këtë fakt, projekti e drejta ime në pronë, projekt që ka për qëllim vedisimin e gruas për të drejtën pronësore dhe ofrimin e ndihmës për regjistrim të pronës së përbashkët, u implementua nga qendra e gruas, ato me mbështetjen e fondit të grave. Por roli shoqatës tonë ka qenë që ato me vedisu, që ato kanë drejtën pronë, kanë drejtën trashëgimi, që e trashëgojnë të prindët, atë drejtë e kanë gjitha. Gjatë këti projekte, 4 grave që kanë shprej interesimin për me regjistru pronat. Kështu që ato veç kanë fillu. I kemi orientu ku kanë me shku edhe qysh kanë me fillu procedura.
Po, unë mendoj se është e rëndësishëm, sepse që shedim kjo shkon në interes të dy porve, do me thone edhe burit edhe grus. Po, ka ndiku mjaft mirë, pozitivisht ka ndiku. Ka ndiku edhe një jetën teme, se tash shpejti, ko me bo prunën e përbasht me bashkëshortin. Edhe këtu I kena ditë edhe ma përpara, po mentalitetin fshat u konë. Fshat edhe në qytet pëthuise, u konë I njejtë, edhe nuk u bo me përmen, bili nuset se heqë, e tash ko gja I në ardhë dhe në në mosh tash, edhe kështu ashtu në takon. Që është mirë pritun është për një femnat, ma shumë që jenë vedisu në onë projekteve që përmojnë ligjerimeve, që përmojnë trajnime, në është edhe kena ditë ma herë, të s'kem pas, në kanë thonë që s'ki drejtë. Gjithë herë e drejta triumfanë. Qendra Art Polis ndërmori iniciativën për organizimin e festivalit Fem Art dhe siguroi një hapësirë kreative dhe me cilësi të lartë për gratë artiste për të treguar artin e tyre të frymëzuar nga çështjet sociale. Për neve, përkraja nga fundi grave në vitin 2016, ka qenë një përkraje shtesë e cila na ka mundësu që përmes këti fundi të përkrajim një pjesë të shfaqeve, koncerteve, filmave që jenë prezentu në Femart me tema sociale, duke trajtu temat si dhuna kundër gruas, të mbijeturat të dhunës seksuale gjatë luftës, shëndetje riprodhues dhe seksual, si dhe tema tjera të cilat ndërlidhen me gratë, me promovimin e paqes dhe krimin e një jetë matë mirë dhe matë sigurt për gratë në Kosovë, natërish përmes një qasje shumë artistike, si dhe duke angazhu një numër të madhë të publikut, si që ka qenë edhe në vitin 2016, ku kemi arritur të kemi rrëth 4.000 persona që të jenë publik të festivalit Femart. Shoqata tjetër përfituese e fondit të grave është edhe shoqata e gruas pensioniste Vita Jeta, me projektin Diabeti tek të moshuarit. Ka pasur raste që nuk I kanë bërë matjen asnjëherë, dhe ato ka qenë do të moshë shtyrë, dhe nuk e ka ditë, do më thonë, nivelin e sheqerit apo të ndyrës në qakë. Kështu që kjo me një farforme ka qenë shumë vedisuse dhe sensibilizuse edhe për ata persona. Në disa fshatra ka pas mungesë edhe të qendrave shëndetësore, por në disa edhe nëse kanë ekzistuar ato qendra, ka ekzistuar laboratori mirë po reagentat për matjen e sheqerit, po edhe të ndyrës kanë qenë munges, dhe kështu që ka qenë shumë mirë pritur. Këtë organizimin të cilin e kanë bë në këtë shoqat, e kanë bë për ligjerimin e këtyre se ka qenë shumë e domosdoshme për në këtë mosh të vim të ligjerojmë për diabetin tip 2, për matjen e sheqerit në gjak, po sa që është për ushqimin, për kontrollimin, për terapin që ordinohet, dhe më në fund është më me rëndësi që ata ta pranojnë smundjen që e kanë. Me këto gra, kom hasë shumë një mirë kuptim të mirë. Edhe marim pjesë një numër I madhë të këtyne, dhe nikosisht ne ligjerojmë, mirë po edhe këto e respektojnë këshillat edhe ushqimet dhe terapin. Falë zotit që janë këto shoqata për moshën tonë. Vim këtu, bojmë biseda me shoqe, dalim bashkë, ko mas kohë e vinë qëtu mi e këtë në spjegojnë për shmundjet. Komunikimi, debati, prezentimi publik, udhëheqja ishin qëllimi I organizatës Shoqata e Grave të Mitrovicës për të drejtat e njeriut, e cila duke marë parasysh numrin shumë të vogël të grave në pozita vendim marëse, filloi zbatimin e projektit Gratë Vendim Marëse, projekt ky që synon rritjen e numrit të grave kandidate për kuvendin komunal. Kemi po që nështë është e nevojshme tani të punojmë pak ma shumë edhe në avokim, të partit politike, sepse ata janë që vendosin pastaj për zgjedhjet lokale se kush do tjetë në ato lista. Edhe aty kemi punu kryesisht me aktivistet e reja që janë në politikë.
jemi mundu që të avokojnë të to, faktikisht në një farmyre të ndikojnë të to, të bëhem pjesë vendimarse e politikës, ato janë pjesë e politikës, po jo në nështë ta janë në performet rinore, në performet e grave, po jo edhe aktive shumë edhe në proceset e vendimarjes. Projekti gratë vendimarse në politikë më kanë dimu shumë, faktikisht këto kanë qenë edhe, më kanë apë arsyje, pëse une kanë vendosë me kanë ditu në këto zgjedhje për asamblejë komunale. Projekti më kanë ndihmu me trajnime të ndryshme, ato prezentime publike që i kena pasë në projekt, unë veç i kam këthy në praktik, edhe po besoj që kjo ka qenë arsyeja pse kam fitu votat për asamblejën komunale. Në komunën e Prizrenit janë 34 persona me distrofi muskulare, prej të cileve 24 janë gra dhe vajza në karrocë. Duke u nisur nga ky fakt, organizata Femra për Femra realizoi projektin Integrimi i personave me aftësi të kufizuara në jetën politike dhe sociale, që ndikoi në ngritjen e vetëdijes së institucioneve komunale dhe atyre shëndetësore për të siguruar qasje më të lehtë në shërbime cilësore për gratë dhe vajzat. Deri që tash s'kan shku të ginekologi, s'kan mujtë mu përmen hiç vizita për femra me nevoja të veçanta asë në familje, shkaku i stigmave, dhe shkaku i rrethit ku jetojnë ata. Mirë po, unë besoj që me këto e ligjërata jemi videsu të gjithë ka pak. Po Nina, shumë mirë se po jam më, nuk po kam stres, kur po flas me persona, më shumë persona, po më hiket stresi. Si për shembull, kur se kam njoft Antigonën, kam pas më shumë stres flas me disa persona që nuk i kam njoft. Moj život kako je sad, pa ja sam se trudila da moj život bude bolji, ne samo za mene, nego i za sve ostale osobe sa kolicima ili sa posebnim potrebama. Znači, ja sam se trudila ko individ ili ko organizacija. Mi smo se trudili u Prizrenu da napravimo, da nemamo toliko barijere. Mnogo je lakše i meni je mnogo lakše jer čujem danas ove ljude koji su danas prisutni, da im je mnogo lakše na mnogim mestima da mogu da priđu. Što tako nije bilo prije 4-5 godina. Rjeti i grove ka pas ndikim në ojeqen tonë dhe në punën e ojeqes tonë, mirë po jo veç morale, edhe me kshila, por edhe financiare. Është si zëri in me i fuqishëm, mendoj, se është një organizatë cilja i ka ma shumë se një që në organizata si antare, ashtu që na pre eksperiencëve tjerve mësojmë edhe ato që ka s'kemi ditë. In general, Austrian Development Agency is focusing on all gender-related issues. So beside others, we got to know with Kosovo Women Network several years ago, and they really had a proven fantastic track record how they worked, how they supported Kosovo on government level. Ne posinojmë që dhe 3 vjet të vazhdojmë me fondin, kemi për krajnë edhe të Adës në këtë proces që i falenderojmë me të vërtet shumë, sepse nuk është betëm dhënja e grantit, po është besimi, edhe është ai partneriteti në proces, e këto e ka tregu shumë haptas Ada, gjitha ndej ku ka shku. So one of the biggest expectations is that everything what is related to gender responsive budgeting, gender mainstreaming, also regarding the position of women and marginalized groups in civil society, in the business world, becomes better. The situation of women is more respected and they have a stronger position in society.